kur kanë fillu me t'jush prokuroria e Eulexit, sepse kam shumë dëshmitarë cilë t'i kom morë në pytje. Qëto kushte i ki, me shkue ku dush ti, me ketë familjen, vetën, do me nejtë Kosovë, dikun në qytet tjetër, ku dush ti? Mi pasër ti se kjo, më ka qiuë, thuje të vetë vrasja. Edhe për të thëmë, 90% të vetë vrasja. Unë kam qenë në shpi, ka orë nga një geci, me gjithë betin, edhe aty ka orë ka thonë, duhet me orë me dhonë një intervjis për tribunal të Hagës, që ka ndodhë një kaftë, dhe kemi shku bashkë në shpit nga një gecis, në notë nga një gecit. Kur e kumpo deklaratën, që me atë që duhet që e fajson samnim, dhe unë jë maj që e fajsoj, aty jam shumë i sinqerë dhe për të thamë me pasërti që aja deklaratë nuk ka egzistu fare, që e kumë dhonën. E ka bo si bas dëshirës vetë që fori ka kërmenu. Jo, për pytjen për hanë që jemi të të marë për avokatë së shpërdorë. Forë se ne kemi besu gani që kemi orë këto, se kemë qenë fëtumë të tanë. Aty ka thonë sa lustra që i vetëmi kjo do të me konë pranë me je. Edhe kjo marë nuk bënë më këthy, për këthy që më ka thonë të duhet me metë në dhomat izolimit në fushë Kosovë. Qëto ku ushte i ki, me shkue ku dush ti. Me ketë familjen, vetën, do me nejtë Kosovë, dikun në qytet tjetër, ku të dushti. Pikrish për Samin, anë ti duhet me thonë që Saminja të ka rrejnë dykot, është ka qenë për gjithë gjitha gjonove në dykot, kanë rrejnë njerëz në dykot. Unë kom mendu që do të ka zotët dhe vërteta, për, në fjolla bjenë për Ismet Haxhën, ajo që të fajsohen njerëz që se më kanë bo më kërgjë. Nëse ti thu saluse që unë kam bisedu në byti për qëta, unë prish punë mu edhe vetës. Kështu që nuk bërë me ditë kërkosh veqën e ti, ku dhe më shku ti, qëfar kushtet ti afrajon, ti tërkush të bërë me ditë. A im ka thonë më ka drejtu me këto fjallë dhjenë në ora në tre. Nëse të dështoj me ty, unë mu nuk kam qalipit prokurorë në Kosovë. Unë mundet me kopë kuferin e me ikë në vend të emin, po asa tje mos kam qka bëjmë, qka punaj. Po kërë mora vesh, mirë dhe tole, se qka kanë shkru, dhe nuk është deklerat e jam, ja? Unë nuk kom hizetu me kundërshtu dhe për të tha me pasreti. Unë nuk kom pas, edhe nuk kam, edhe asë një herë që më ka shku mendja, që unë psa mija ka ndaj keqë ndaj me, apo ndaj tinej. Aty i kom su e hapat e por në deklerata, si qka po bëhen, që falu e pëllu e. Dhe me gjithë se Zeri Mësëlimin, kur njëtë nuk e kom njëftë, asë se ke pa në luftë? Jo, për zutën. E ata jo nga kohë. Thuj edhe për ta që jo konë likasë, likasë të kom po. Se shtërëmbimi deklaratëm ka që dhete aja me mëndu thellë, pse e bujnë ata këto? Pse më thujnë më nalë në do më të izolimit, kur në s'kesha pse më nalë? Mesa me lushtokën e me grupin komplet drenizit pequj, që pequjnë ata, që unë të keqen me ta s'kam, as kom folë. Ata kanë insistu, kanë pos presion për ty në vetëm me pranu në seancë me thonë që unë jam maj që kam qenë burt Likupçit, unë jam qaj që jam matrëtu burt Likupçit për Samia, edhe ka qenë burg për më përmbi 3-4 veta. Ata theshin mu të njënshuji dhe kërocën të je plaguje prej urdit Samis, që Samia asë nuk ka ditë fare për rostin tem të arrestimit Mitrovicit. Edhe të kanë rosh kellum në kam? Po, Allah, në zekomës.